Fare bene, sentite perfumi, schumma, ride, tensioni, mess per le chance, le badis, Julius, c'è fili mischi, ti drejtoj me da ta në rrugë të marë. Antarë të BDI-s nuk janë armiqë tonë. Ata janë shqiptarë si ne. Ne tash bëjmë një politikë moderne dhe civilizume. Për të bëjë politika moderne dhe civilizuse, duhet dy njerëzit kryesorë të tyre opcioneve, unë edhe Ali Ahmeti, të flasim si burë atë urë, të bëjmë politikë dhe të spjegojmë popullit çka është të ndodhë. Unë mundohem ta bëj këtë, do të vazhdoj që ta bëj këtë, ta pyes hapur dhe publikisht, pse merret me politikë Ali Ahmeti, pse është kriju BDI-a. Unë sinqerisht mendoj se Ali Ahmeti merret me politikë vetëm për shkak se është kundër Mendofaqit dhe kundër PDSH-s. BDI-a është kriju dhe merret me politikë vetëm se është kundër PDSH-s dhe kundër Mendofaqit. PDSH-ja nuk është kriju që të jetë kundër BDI-s. Se na duhen këto sqarime, për shkak se vëllezër e pakuptueshme është çka i bëjnë PDI-s, Vëmëroja dhe Gruevski, gloja se qenë. Është e pakuptueshme për mua të thuash se duhet bojkotohet zgjedhjet presidenciale, që mos të zgjidhet Ivanovi apo Pendarovski, ndoshta mund të kemë një mirëkuptim të vogël. Po pse se bojkoton Gruevski dhe qeverin? Pse se bojkoton qeverin dhe zgjedhjet parlamentare? Për shkak se është pyetje interesit personal i Ali Ahmetit dhe një grupi të rreth tij. Pse zoti Ali Ahmeti ja bëre detyrën Gruevskit, propozove zgjedhjet parakoshme në raundin e dytë zgjedhjeve presidenciale, për shkak se deshe që t'ja mundësosh cenzusin Ivanovit dhe Gruevskit. Unë po e shtrij dorën me pyetje civilizuese ndaj oponentit tim politik. Pse, zoti Ali Ahmeti, nuk i përgjigjesh Gruevskit kur ai thot se ne prek një sardushani se do të fshijë gjithve? Pse, zoti Ali Ahmeti, nuk e bëre gjuhën shqipe zyrtare? Nuk mund na gënjesh, nuk mund na ofendojsh inteligjencën këtë popullit shqiptar, në kryetarën e parlamentit, të partijës tënde, për tre vjetë nuk e kalon të hapë gojë në drejtim parlamentit, për shkak se nuk lejojnë që të flitë gjuhën shqipe. Pse, zoti Ali Ahmeti, ti, kushrit e tu, deputetet dhe funksionarët i lejon që të marrin nga 8-900 euro plus prej rrogëve të veta. Neve nuk na intereson sa marrin ata euro. Po problemi është kështu, se në analizat tonë të dokumentume të gjithë funksionarët e BDI-s marrin ndihma prej ministrive sa afër 5.000 mbrojtje sociale për shqiptarët. Pse ju, zoti Ahmeti, nuk do të ishit të zhytur në korrupsion dhe në hajni, atër popullit do t'i ktheheshte mbrojtja sociale që prej kohës kur jeni në pushtet i është larguar dhe eliminuar. Pse nuk pranoni, zoti Ahmeti, se nuk keni arri përqindjen e shqiptarëve as për 1% ta përmirësoni? Dokumentet, ministria përkatë se thotë se mbrenda këtyre 6 viteve janë punësuar 54.000 Maqedonë dhe vetëm 3.900 shqiptarë. Pse nuk u përgjigjeni këtyre pyetjeve, po mfyni mua dhe partinë, na shani dhe na ofendoni. Ju lutem që t'i orientoni gjithë hepin tuaj që i keni mbrenda kundër kryetarit PDSH-s.
Mosi ngacmoni njerëzit poshtë. Mosi ngacmoni njerëzit poshtë se mund të merrni përgjigje të çuditshme që të shashtriseni në një. Populli shqiptar këtu është në gjendje shumë të rëndë. Është shumë I pakënaqur. Ju vazhdoni në buklat e Mercedesave, ndërsa Shkupi vazhdon të lëngoj në Balt, në Loç, në Gropa, munges të ujit, munges mbrojtjes sociale, munges perspektivës, munges të gjithçfarë. Këto janë fakte që duken drejt për drejt. Dhe nuk mund ju të mohoni një të vërtetë shumë të madhe, të dhimbshme për njerëzit që kanë mend në zemër. Zoti Ariamedi, unë jetoj dhe mbijetoj në politikë me vota, me letër. Herë populli më jep votat, herë s'mi jep votat, prap ka të drejtë. Ti ke hyrë në politikë me çakun e djemve të huaj. Duhet ta rrisësh nivelin e vetdijes dhe përgjegjësisë. Mos flasësh kot fjalë. Mos të bësh trika të nivelit shumë të ulët. Se don Ivanovin, po Ivanovi ta nxori letrën ku ti e lëvdoje deri në majën e qiellit. E thoshe se ai është një lider I kalibrit të madh botënor. Po ku që e bëri Ivanovin president? Ju lutem, nuk janë këto fyrje dhe sharje, janë faktet pastra politike. Ivanovi fitoi 41% cenzusin me angazhim të hapur të publik të aliametit dhe të përrejsë. Ne nuk jemi për t'ju dënuar juve, po spaku sonde publikisht kërkoj një demonstrim civilizimit politikës shqiptare këtu. Kërkoj pe aliametit, na kërkoj falje gjithë shqiptareve që e bëri Ivanovin president para 5 viteve. Kjo duhet të ndodhë. Si mundet me aqë letësi të të kalojmë të gjëra? Si mendojnë ata se populli jonë nuk ka inteligencë? Si mendojnë ata se ashtu do të vazhdojnë të na I falsifiku proces verbalin? Si falsifiku në qajnë? Kjo sjellë mos marveshje të mdhaja dhe konflikte të mdhaja mes një populli. Ne nuk I dum konflikte. Ne dum një politikë moderne të drejtë dhe letë fitoj kush është më I mirë dhe kush është më I afri. Ja tash edhe arsye të ndëruara motra dhe vëllezër, pse ne e dalim me kandidat këto zgjedhje presidenciale. Për shkak se nuk kujtojmë të lëmë vendin bosh, nuk kujtojmë që të mundësojmë teoritet të tjerëve se këtu s'ka shqiptar, se këtu s'ka pretendent për postin e presidentit. Kjo është jashtë zakonisht e rëndësishme, shkoj si porosi edhe të gjithë bashkësia ndërkombëtare. Të vendishëm se me këto kapacitete të votave që I kanë shqiptarët dhe jo maqedonarët si të tjerë, vështirë kemi ta fitojmë këtë post. Po, unë u premtoj se këto vota dhe kjo mbështetje e fortë që do t'jepet për profesor Ilaç Halimin, çështja dhe problemet e shqiptarëve ka shansa të zgjidhen para raundit të dytë zgjedhjeve presidenciale. Kjo forcë e madhe elektorale, kjo mbështetje e madhe e shqiptarët që jep një mesazh se duhet ndryshojnë situata, ju siguroj se e kam edhe moshën, edhe dijen, edhe kuzinin që kam bëjë si duhet. Ju do t'jeni të sigur se këto vota nuk do shkojnë kohë. Jashtë zakonisht e rëndësishme që të flasim hapur, ne e bëmë politikë transparente, të drejtë, jo nëntokësore dhe politikë mafioze. Të drejtohemi me një porosi të përgjithshme, të gjithë të tjerëve, që nuk janë shqiptarë dhe janë muslimanë. Duhet të flasim edhe me ata, teza jonë është kjo, po deshte e të mbrojsh muslimanizmi këtu në Maqedoni, mbrojnë vetëm në përmjet shqiptarizmi. Vetëm në përmjet shqiptarizmi.
и како е годат пред турчне, бошњагве, да те читат јерејан муслиман. Влезен, ако партите вогле се и кени, нух мут бенцата, а та партите вогле, нух мут да парандалјој, че шпије офицерве сет, да гритет ми фемерет е бурмани шагрис. Подешеја, мут да парандалјој гър, Thale kandidati për president, profesor Iljaci, ne kemi qëndrim për trajtes të barabartë të drejt mes komuniteteve fetare. Duhet t'i mobilizojmë të gjithë për shkak se është jashtëzakonisht e rëndësishme, tjetë e porosia generale. Shumë jemi të pakaqur dhe jemi kundër qeverisë së Gruevski. Po të mërësisht jemi të pakaqur me politikën e PD-së, dhe me politikën në Ali Ahmeti. Ky mesazh do të na mundësoj që ne dhe politika jonë të ketë mirë kuptim shumë më të madhë edhe të faktorët vendimarës. Ata janë Unioni Evropian, Shtete Bashkuara të Amerikës dhe NATO-ja. Pse, zote Ahmeti, ka 6 vite që e zavendësove për dëshën qeveri, 6 vite gënjeshtra. Do të deblokoj procesin integrus. Sot do të hyjë Macedonia NATO nesën, sot do të marrë ftesën nesën. Këto e dështime totale të një politike të dështuar tërsisht. Ne mund të ndihmojmë atyre bashkërisht që t'i nxjerrim për kësaj palte, për këti mundimi dhe për asaj që e keni vërese da nga dalë u dridhët koka. Haki i hujt dhe harami ka drit kohë të trurin dhe drit komplet. Besoni, jemi në prak të një procesi shumë pozitiv. Angazhimi i jori për bashkët mund të përmirësoj gjendjen tonë mrenda javëve, jo mrenda viteve. Besoni në këtë përsaktim, unë ju premtoj se nuk do t'ju shkëtjejmë. Falemderit, qofshë shkëtjejmë.